Vallahi, sot i thash një vllaut, i cili ishte mërzit, i cili ishte mërzit, shkaku i sulmeve që a bëjnë disa islamofob islamit, dhe muslimanve, në veçanti i thirzve. O vlezër, dini fort mirë, se më shumë ti që ju dhembi islamofobve janë këto ligjerata, janë këto derës, janë këto nasijate që i mbajnë hoxhallart anë mbanë balkonit, në veçanti hoxhallart shqiptar. Besoni që kjo ju dhembi shumë, që musliman nuk janë të vetëdijshëm se çfarë braktisi kur nuk marrin pjesë në këto ligjerata. Nuk janë të vetëdijshëm. Ata që janë të vetëdijshëm, Allahu e ka privu. Allahu e ka privu, Zoti udhëzon inshallah. Rruga e udhëzimit është e hapur dhe e gjon deri ditën e gjykimit, derisa ata marrin frymë. Por besoni që ju pengon shumë dhe ju dhëmb shumë. Xhoxhallar, dietart mbajnë ligjerata, thrasin trit në fe, në islame, mbajnë ligjerata në xhamia, grumbullojnë xhamatin siç bëjmë na. Njerëz të cilët me mish e me shpirt 24 orë ma hapi atë faqe, 24 orë ka njerëz kujdestar që bëjnë gjuajtjen e gabimeve të thirrësve të xhoxhallarëve. Eventualisht që ata i mendojnë se janë gabime, por realisht nuk kanë lidhje ata me fenë, nuk din as me sulmu fenë se njojnë islamin. Mirën me gjira dhe çështje banale, duke me ndu se ne o gjallar do të ndalemi, asese. Ju themi, ka të kini, mos u lodhni, mos jashtoni gjunat më katët vetës, mos e ngarkoni vetën ma shumë sa që kini mundësi me bajtë, se na se kime mendën mund dalë, heq. Nas një rast, fletni, falni, ofendoni, sulmoni, shpifni, nda istomit dhe muslimonve sa të doni, se kime mendën mundon, ko të kanë. Kjo rini, dita e ditës shtohet, të din, fort mirë, si që ata islamofob, një piesë e thmive tëre, shpesher në shkryjnë mesajë dhe në pysin për fe, dhe ankon nga prindërit e vetë. Dhe atyre ju a themi, atë që a ka thunë Allah Azza wa Jalla, nëse jeni të bindur, se me të vërtet ju e kini tamam, atë që e thoni kundra islamit dhe muslimanve, kërkoni prej Zotit që tu a merë shpirtin, shkoni në xhenet, ratoni. Nësë marrin këtë guzim me bo. Wallahi, billahi, na musliman, jemi të gatshëm, sot me edhon shpirtin për këtë Zot, edhe me shkutë Allah mura atu nga bringat e kësoj dunjoje. Ama diri sa, na punon këj pulës këto, do të punojnë për këtë din, me lejtë Allahot. Këto gjallar, këto djetar, që bes pas brezi, kam punu për këtë fej, do të vazhdojnë punojnë për këtë fej, na jurnek, shembol, model, i kimi o gjallar, o model më të madhe, kimi Muhammedin s.a.s. i cili kur së shëndarë për me punu për këtë fej. I kimi edhe o gjallar shqiptar, që edhe në komunizm, krahas, gjitha obstruksioneve dhe ofendimeve dhe në përkombeve që abanë në atyre o gjallarve, su ndalen me punu për këtë fej. E na, që jetojmë këtë sistem demokraci, thojza, që bile kemi të drejtat, bile në letër garantume se kemi të drejt të shprejmë atë që shkru në librin tonë, vallojmë billahi, kur se kena me ndën mundar. Se çdo rregull, çdo ligj botëror na e lejon që në atë që shkruan librin e Zotit, mua thon muslimanëve. Në formën e drejtë, të mirë, të mirëfillt, në kuptim të shëndosh. Dhe do t'u themi besimtarëve, nuk do të kemi të ndalme bidhni lajtale. Me lejt Allah ta zogjel. Por ku është poenta? Poenta është se hem e din se janë devijum, hem punojnë për devijimin e vetë. Habitësh, sa shpërndarje, qëfar organizimi, qëfar kjerarhije, ama, s'ka fansa heq, shumë pak. Gjithat mund, shumë pak. Ti kur ki shpërnda, kur ke boshare, një ligjerat islame, kur ke sjedh me vete, një vlatë të ondin ligjerat edhe ajtë të vjen, kur ke thonë një fjallë të mirë në rrjetet sociale për komunikim masif, nëse s'ke qenë gjendje me thonë, s'ke pas ko, kur ke kliku, share dhe tu ashtë përndash, miqve tu, frencave tu, një ligjerat, një fjallë të urt, një fjallë të mirë, një këshilë pozitive, ku jemi na musliman,
në këtë drejtim. Kurse na shpresojm xhenetin dhe jemi të bindur se jemi në rrugën e vërtetë, dhe gjithë themi me gojë të mbushur, o Allah, shtash jam i gatshëm me dhon shpirtin për ty. Shtash jam i gatshëm me vdek për ty. E di se jam në hak. E di se jam të vërtetë. E di se pasoj, mundohem me pasu fjalën e Zotit, sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe e di se jam gabimtar, por e di dhe një sen se Allahu azza wa jall i don gabimtarët që thënë tek Allahu azza wa jall. Dhe këtë mund ta thot vetëm besimtari. Dhe këtë mund ta thot vetëm besimtari. Kësaj kërkesët Allahut azza wa jall mund t'i përgjigjet vetëm besimtari, mi thonë, o Allah, shtash unë me shahadet vitet e. Dhe ratom për gjitha brengave të kësoj dunjoje, cila e kojme në dunja, po shtërsi. Vitet e lartë, ratom në gjenetet e tua, që i ke përgatit për besimtart, për ropët e tu që ty të kam besu, e sunetin e pejgamberit tënd kam pasu. Krenari? E Allahu azza wa jalla tha Muhammedit sallam, thujuhu jahudive e të ngjashmive që thrasin nat vetën dhe ofendojnë gjithë të tjerët që mendojnë ndryshe nga ata, nëse mendojnë se ata janë të vërtetë dhe në rrugën e saktë, hajde le ta kërkojmë për Allahut vdekje. Wallahi u dridhën në kont. Ky shejteli holl që i prek në tel e ju kcen teli më njerë shumë ofendojnë, prekën kur ju dhush, hajde thuj Zotit që me ta marë shpirt, se e din se si janë hak, se e din se si janë të vërtet. Allahu alem, një Zotit din qëfar bot kuptimi dhe koncepti kam për ahiretin, për vdekjen, për jetën e varit. Një Zotit din, a din ata se ka ahiret. Ndoshta edhe s'kanë dëgju për këtë koncept asë njerë, që mundon dë njëherë komplet një hoqë të mas bishti këtyre ignorantave me kap nga bimen që shtetë fejsë. Kise këta po mirë kanë veç diçka për fe. O islamofoba, kini frigën e Zotit, pendohuni sa kini puls, ktheuni te Zoti, moni mos disni ashtu se mirë për juve. Na nuk do t'ju bëjmë asgjë, na kishim punën tonë, s'kemi vakt dhe këtu a tham muslimanve, mos u mirni me këta njerëz. Mos u mirni me njerëz islamofob, që janë mercenar, shërbetor të ujë, që kanë shit inteligjencën e tyre, shpirtin e tyre, fjalorin e tyre, fejnë e tyre, kombin e tyre që i kanë shqit për dinare e dirhem apo për një post. Mosu mirni me këta njerës, nuk ja vlejnë. Janë shumë të ullë, shumë të vegjel, shumë të poshë sër janë, nuk ja vlejnë mu marë me ata. Habitën me musliman që mirin me këta njerës. Vallaj nuk i di, e asë po du me i dit. Se nuk ja vlejnë me humpë asë një resht me ledzu nga fjallët e tyre. Se s'kanë asë inteligencë, një resht me shkryt si duhet, bile kundra istomit. S'din asë një resh kundra islamit me shkryt, se kur s'kan ledzu kur gjohë për islam. Atë që bëjnë kundra muslimanve, e kanë kopi pas dhe dalin palaco, se s'din asë me përkësi si duhet. S'kan pëjnë fjallët e tyre, s'kan qëllim veprat e tyre. Kjo që e kanë vetëm, dhe të një imitim të verber, të shërbimeve të huja, që natyrisht janë kundra islamit dhe muslimanve, shqiptarve dhe shqiptaris. Për këtë u asam të rive, këtë mesaj, mos u mirë në me kësi njerës, i ignoroni, mirë në me fejnë e juve. Sa ta ledzosh, se që ka shkryt një dushman, një armik, i islamit dhe muslimanve, merë ledzosh që ka thonë islami, e që ka thotë një hoxhin e një djetar i mirë. Mos u merë se ajtë që ka folë kundra islamit, merë ledzosh diçka për islamin. Shtoje fontin e njohurive tua për Islamin, rreth Islamit, rreth Kur'anit dhe rreth sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por në fund këtë dashja mirë me potencu dhe theksu se islamofobat kote e kanë. Atë sa ma shumë e surmojnë Islamin, atë ma shumë na ndihmojnë neve da vetin. Se këta njerës ngritin inteligencën e njerëzve inteligent dhe e kuptojnë se ky ignoranti nuk mundet me pas tamam kur flet kundra islamit dhe muslimanve. Dhe shpesher edhe bijt dhe bijat e tyre interesohen për islam tek neo vlezër, tek hoxhallart, dhe pysin, e kam një babë të smund islamofob,
kështu thot për Islamin. Po Zotin e hoq, mos pa merr mendje se çfarë thosh, pa ku mund si një këshim me madhon. Kështu vin mesazhet. Kështu vin mesazhet. E kam një non gazetare që punon për një gazetë. E dim çka çisha smuj me zgat. Kështu flet kundra Islamit dhe muslimanëve. A ka mundsi një këshill me madhon? Çka të bëjmë me atë? Non gazetare e cila ka shit inteligjencën e saj përpara. Fenën e saj përpara. Apo për një pozitë apo. Bidë biat e tjera. E na musliman themi, çka kishte thon filan islamofobi kundra filan hoxhës. Si avlen. A e kini në dëgju një fjallë të urtë arabe, që kanë thonë arabët, a se kini të qartë, ojo njerës, ojo të menqër, se mu krasu thupra me shpatën, është nënçmim për shpatën, a krasu thupra me shpatën? Së mundët, e nënçmën shpatën, mi thonën, kjo thupër është e gjatë si kur shpata, e nënçmën shpatën. Zbanë, nuk gudzonë, edhe me thonë, ky islamofob ka thon për filan hoxhën kështu. Mama se nënçmon hoxhën në start. Hiç pa nis me tregu se çka ka fol ai ignorant. Kur nisesh me fort çka ka thon ignorant, hala ma tepër në nënçmon atë hoxhë. Lere braktise, u ignoroje, blok, fshije. Mos u merr me ta. Nuk ja vlen. Po aty ve ju themi, nëse ne më mendoni se në të vërtet. Në patshi atë zguzim. Dhe qofshi atë të bindur në ato ideologi, s'kan ideologi ata, po themi ideologi, që shtu fjallore e lip, se e kini ta ma, kërkoni prej Zotit vdekja. Shkojni rahatojën e, sa atjen në gjenneto, shumë ma mirë se në këtë dunjo. Pre Allahut kërkojni, me neve s'kini pun, asë në s'kimi pun me juve. Ju rrugën e juve, na rrugën ton. Te Allahut do të dalim dhe do të gjikon për neve. Ama prej kësoj dunjo e ju sfidojmë. Kërkojni prej Zotit vdekjen, shkojni rahatojën. Rahatojnë largë muslimanve, pas që muslimanë qenë kanë devijum, prapa mbetun, ignorant, dhe bla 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 që kanë ato etiketime, dhe që mësë miri din mirenit. Kërkoni prej Zotit vdekje. Ska në guzim, asë njëherë me kërku një gjëtirë. Pse? Pse Allah wa zogjel thot, walen jetë men në uhu abeden. Thot, ata, kur s'ka mundësi me kërku vdekjen? Jetë men në uhu, asë nuk i shkon, me ndek ajo. As mendja nuk ju shkon ka jonë. Shqo, divergjencët, i flet një muslimonit për vdekjen, i zbutët zemra. I flet një muslimonit për vdekjen, dhe të jaski që tërma veta. Ofendohet, prekët. Dhe largohet për te, ndoshtë edhe nuk flet mo. Valoj, provoni. I flet një muslimonit për vdekjen, dhe të subhanallah, Zoti që përbleft. Na ka marrë dënjoja për para, imi habit, kemi humbë njerëzin, kemi humbë sensin, kemi humbë dhimshmërin, kemi humbë poetën e jetës, kemi haru se në varë së marrë me asë gjënë nga kjo dënjo, këto palate, këto shpia, këto të hola, e ky malë, këto dyqonës, s'pas kanë vlerë. Kështu besimtare, dhe e ka perceptimin, ndaj vdekjes, kuraj përkujtot me vdekje. Po jo besimtare, arë aski që tërma beti, e ofendohet, prekët. Allah dhe gjelë thot, kur dhe s'ka mundësi ata me paramendu vdekje. Bima katë dëmet e i din, shka ku i gjunajeve dhe gabimeve që vet i bëjnë. Jo se Allah jo bënë padrejtësi, jo se na ju kemi thonë, mos gabon me menu për vdekje. A kemë dëgju dikush mi thonë dikujt, mos gabon me menu për vdekje. E drejt e tyra është. Ne të mos mendojmë për vdekje. Ama ata vet e kanë sidh që mu trishtu për vdekjes. Edhe fjala vdekje mos me ekzistu në fjallorin e tyre. Në planifikimet e tyre, në mendimet e tyre. Pa më dhe shfarjete. Pa e mendu vdekje në kur.